si u formua masi dhe cilat vende mbështesin grupin terrorist, për parësi me Palki Sharma. Tani, le t'u tregojmë për grupin që e filloi këtë, Amasi. Kush është, apo çfarë është Amasi? Ajo është një organizat terroriste, por e quam vetëm parti politike. Është, në fakt, një nga dy partit më të mëdha politike në Palestinë. Tani, Palestina është ndarë në dy pjesë, Bregun Perëndimor dhe Ripi Gazës. Bregu Perëndimor kontrollohet nga një koalicion i quajtur PLO, Organizata për Shërimin e Palestinës, e udhëhequr nga një parti e quajtur Fatah. Pra, PLO sundon Bregun Perëndimor, dhe Ripi Gazës kontrollohet nga Hamasi. Ky grup është i motivuar ideologjikisht dhe politikisht. Ajo sundon një popullsi prej më shumë se 2 milion palestinezësh dhe quan veten fytyra e lëvizjes palestineze. Hamasi e ka marrë emrin nga një akronim arab, Harakat al-Muqawam al-Islamia, që përkthehet në lëvizjen e rezistencës islamike. Ti që po shikon këtë video, nëse nuk e bërë asgjë të bukur sot, atëherë ky është momenti yt. Bëj subscribe në kanalin ton dhe të garantoj që nuk do të zhgënjesh, por do të presësh me padurim videon e radhës. Dhe nëse e subscribe, kliko ikonën e zilës që të njoftohesh i pari për çdo video tonën. Tani, ky grup u themelua nga njëri i quajtur Sheikh Ahmed Yasin, një dietar dhe klerik palestinez. Në vitin 1967, pati një luftë 6 ditore. Izraeli i fitoi dhe ata pushtuan territorin palestinez. Dy dekada më vonë, Yasin themeloi Hamasin dhe palestinezët u ngritën kundër pushtimit të Izraelit. Ishte viti 1987 dhe lëvizja u quajt Intifada e parë ose Kryengritja e parë. Pati një sër protestash të dhunshme, sulme që synonin ebrejt në Izrael. Një vit më vonë, Hamasi publikoi kartën e tyre. Ai bëri thirrje për shkatërimin e Izraelit dhe për krijimin e një shoqërie islamike në Palestinën historike. Dhe më pas, Hamasi vazhdoi sulmet. Ata thuhet se ju drejtuan bombave vetvrasëse, sulmeve me raketa dhe sulmeve me armë të vogla. Objektivat e tyre ishin civil, komuniteti ndërkombëtar e cilësoi Hamasin si grup terrorist. Me kalimin e viteve, ajo që u përpoq të zhndrohej në një parti politike, por mbajti një krau ushtarak, një parti politike me një krau ushtarak, kështu e quajnë veten, dhe ky krau duhet të kryente sulme kundër Izraelit. Hamasi krijoi një qeveri nga lart poshtë, në krye ishte byroja politike, një organ prej 15 antarësh që vepron në mërgim. Pastaj vjen këshilli Shura. Antarët e tij nuk dihen, por ky këshill zgjedh byron politike. Ai gjithashtu mbikëqyr disa programe të mirëqenies në Bregun Perëndimor dhe Gaza. Dhe pastaj është qeveria e Hamasit. Ajo zbaton politika dhe agjendat përcaktuara nga këshilli Shura. Por është më shumë si një qeveri kukull. Pra, a ka Hamasi një fytyrë përfaqësuese? E po, po. Dhe është ky njeri, Ismail Haniyeh, ai është kryetari i caktuar i Hamasit dhe e merrni me mend se nga vepron kryeqyteti i Katarit, Doha. Udhëheqësit e Hamasit e kanë bërë Katarin vendin e tyre të punës, sepse kanë pasur një mosmarrveshje me mikpritësin e tyre të mëparshëm, Sirin, e cila na çon në një pyetje tjetër. Kush e mbështet dhe financon Hamasin në nivelin politik? Nga i marrin parat dhe armët? Katari është padyshim një mbështetës i drejtë për drejtë. Përveç pritjes së liderëve të Hamasit, Katari dërgon miliona dollarë për grupin terrorist. Në vitin 2021, qeveria e Katarit njoftoi një ndihmë në vlerën prej 360 milion dollarësh për Hamasin. Janë 360 milion dollarë, për cilat Hamasin nuk ka dhënë kur llogari. Ku shkuan ato para? Në radhë është Turqia. Presidenti i tyre, Erdogan, është një mbështetës i kësaj organizate terroriste. Hamasi madje ka zyra në Stamboll. Muajin korrik, Erdogan priti në Ankara shefin e Hamasit, Ismail Haniyeh. Erdogan mbështet thapur kauzën palestineze dhe Turqia e ka dërguar vazhdimisht fonde Hamasit. Edhe tani, pas tyre sulmeve të fundit, Erdogan nuk i dënon ata për atë që kanë bërë. Dëgjo këtë. Si Turqi, në dritën e ngjarjeve që kanë ndodhur në Izrael këtë mëngjes, ne u bëjmë thirrje të gjitha palëve të veprojnë me përmbajtje, të qëndrojnë larg lëvizjeve impulsive që do të rrisin më tej tensionin. Kështu që Erdogan u bën thirrje të gjitha palëve që të veprojnë me përmbajtje, pa përmendur se si Hamasi përshkallëzoi armiqësit
dhe se si ata vënë në rrezik mira jetë civilesh. Pavarësisht për qafimit të hapur të Hamasit nga Erdogan, ai nuk është mbështetës i tyre kryesor. Ky titull shkon për Iranin. Irani i siguron Hamasit fonde, armë dhe trajnime ushtarake. Është e zakonshme që udhëheqësit e Hamasit takohen me udhëheqës dhe klerik iranian. Sipas një raporti të Departamentit Amerikan të Shtetit, Irani i siguron Hamasit pothuajse 100 milion dollar në vit. Po armët nuk ka qartësi se sa japin apo çfarë lloji. Po ja çfarë thot shefi Hamasit. Irani është donator i tyre më i madh i armëve. Udhëheqja e Hamasit shpesh viziton Iranin për të komplotuar kundër armikut të tyre të përbashkët, Izraelit. Dhe ata këmë ngulin se kjo nuk është një luft me prokur, sa ata nuk po luftojnë në emër të Iranit, por nuk kanë gjetur shumë marës. Gjatë viteve, sankcionet amerikane kanë detyruar Iranin të shkurtoj fondet për Hamasin, por marrëdhënia e tyre mbetet e paprekur. Pra, për Iranin, Hamasi është një aleat, për Izraelin është një grup terrorist. Por si e sheh populli i Palestinës Hamasin? Një sondazh u mbajt në muajin qershor nga qendra palestineze për kërkimin e politikave, dhe ata zbuluan shifrat rënditse. Vetëm 31% e njerëzve në Palestinë thotë se Hamasi duhet i përfaqësoj ata. 73% e palestinezve besojnë se nuk duhet. Hamasi nuk duhet i përfaqësoj ata. Ata thonë se ka korrupsion të përhapur në Gaza, në institucionet e drejtuara nga Hamasi. Sondazhi u bëri gjithashtu palestinezve një pyetje tjetër. Për këtë do të votonit nëse zgjedhjet do të mbaheshin sot. 56% zgjodhen në shefin aktual të Hamasit, Ismail Haniyeh, dhe kjo është një shumicë e qartë, 56%. Pra, çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë se populli i Gazës nuk i beson aftësisë qeverisë të Hamasit, por Haniyeh vazhdon të jetë një figurë popullore. Që kur Izraeli u tërhoq nga Gaza në vitin 2005, Hamasi ka marrë rolin e autoritetit de facto këtu. Me kalimin e viteve, ata kanë spastruar opozitën politike. Ripi Gazës ka mbetur nën kontrollin e tyre të rrept. Hamasi ka ruajtur popularitetin e tij me shërbimin social dhe thirrjen për të ngritur milici kundër Izraelit. Por këtë herë, ata mund të kenë shkuar shumë larg. Ata kanë nisur një operacion ushtarak të gjithanshëm kundër Izraelit. A do të shënoj kjo fundin e Hamasit? Ne do të ndjekim këtë histori pasapi dhe do t'ju updatojmë her pasere me informacione dhe kuriozitete të reja. Faleminderit që qëndruat me ne. Nëse ju pëlqeu kjo video, na jepni një like. Gjithashtu klikoni butonin subscribe që të mos u mbisni asnjë nga video. Dëgjohemi në videon tjetër.